Mas nem sabe beijar cacto. Eu a 30 do Zé. Já te vê? Já te vê, ma. 30 do Zé de beijar em tudo. Eu te namorei da minha, mra. Nuk i përgjigjen dot fermës më vetë. Ka mundësi. Po se tani diçka e kanë ata që kanë bërë veç. Po ka, tash jo, më thua se ashtu e kanë ata. Kam ardhur në fshatin Kallm i Madh. Gjeta. Kjo është Kallm i Madh? Po. Okej. Okay. A di përse vi në fshatra? I pyes njerëzit aty për çfarë probleme ka. Ose më tregojnë për fshatin, në fshatin Madh, më duket shumë i bukur me lule, i sistemuar. Duket që janë njerëzit të rregull. Të rregull janë, të punëtor, punojnë. Ma pik pak që mos të vetë të argjoj, qëfar punojnë në këto katë bujqësit? Bujqësi. Qëfar prodhojt kërësisht? Gjitha misër, fasule. A ka treg, shita? Të tregu varet pas te. Si në gjithë fshatrat. Po këtu është fshati i Madh, kaze? Fshati i Madh, shumë. Sa banon? Sa, si banon nuk e di. Po njerës të si janë? Shumë të mirë, njerës, normal. Nuk ka ku do normal. Nga i për? Mund këtë të gjithë janë mirë. Pse quhet Kallm? Kallm, më shven, vetë, së di. Nuk ja di, jo, si që thonë të parë, dhe përton. Okej, dhe me thënë këtu e ardhura kryesore është bujqësia dhe blektoria. Bujqësia dhe blektoria. Ja njerëz shumë punëtorë, a? Punojnë gjithë. Okej, okay. Çfarë probleme ka këtu? Se në pamje të pare thashe edhe vetë që duket një fshat shumë i sistemuar, fshat i Madh, i bukur, me kosha mbeturinash, nuk shikon rrëmuj. S'ka probleme, s'ka probleme, është vetëm kur tregu, kur përqitje. Ngesa e tregu, dakord kjo që është në gjithë fshat. Po ujë të pishëm, ujë vaditës, këto i ka? Ja, kanali është plot. Sa mi që në keni të bekuar, më ju ka bekuar zoti, patat më dhejnë ha! Dhejnë që tjetë e qëfar mësova në kallë? Qa të mësë shkallë, me këto rrugë, këto që janë, s'ke që mësën tjetër. Okay. Mirë, falem derit. Ta shikoj që është kë. Si ja? Të të pes pak? Kur do? E mbajta, do ma fikës pak? Dhe e fikës pak? Të të pes, të bëjmë që këma bëjmë? Si rikruas aty të bëjmë me grua. Iko se gratë... Bëjmë me grua, na jo ti më mirë. Hajdo më të regojnë që për shërë. Ha, përse të hy shpi njerë, se aty të fikën të shpia. Aty të shpia? Ikë fike që të shpia. Po që nga gjetina? Po që nga gjetina? Të një njërës të zeshëm në kalm. E, ku do, të shikosht, vetëm punojnë, s'kan që a bëjnë ndrysha. Që se mori këtesin atje, një shpindaj. Ku i bia është gruaja më? Si ja? Ku i të më tha muaj që ikë me gruan se e gjeloze për mua? Jam gjeloze una. Si e me shëndet? Mirë, si u shini. Mirë se ju gjeta. Mirë se jerëze. Që bëhet këtu? Që dhe bëhet këtu? Ja, si mos më keqë këtu. Qëfar ka kesh? Ja... Qa po filmoni mua juve? Po, filmojmë. Ska e gjem? Jo, jo, nuk ajde, mua televizorën. Mi, rikë shu. Shika, nuk është turp të thua që këtu probleme janë këto. Mungon kjo, kjo, kjo. Keni të drejtën e botës të kërkoni që t'i keni shërbimet. Po. E kupton? Po. Se s'po dalim të kërkojmë në një gjëne që s'na takon? Moj, neve... A jemi demokraci, a do t'a themi mendimin si që kemi?
Moj, neve tani jemi demokraci, jemi socialist, jemi të tërë mirë. Qa do të themi neve, tani ujë na i prunë. Shumë mirë. E, rrugë na i shtruan. Shumë mirë. Për qafë? Po. Për qafë? Sot ajo probleme që fshati, them, ne ujë na i prunë, po them, rrugë na i shtruan. Jo, jo, se duam edhe qikë të dim që kemi shtetë. Për atë punë, se s'na ka bërë asin gjë, unë kam 200 rezullinë. Në 200 rezullinë nuk dua fara në indimu, 6 kokë lopë nuk dua fara në indimu. Duam në indima për jo. Ju ka dhe ndim? Qa ndime në ka dhe në? Dhe naftë nuk në ka dhe në. Të tërë marim, u asë më ka dhe në. Po, kam që në fshatrat të tjerë që thonë e marim naftën. Po lere që thonë, unë them, vajti gruja ndaj në 3 ditë atje beri dokumentat, me qiptikata i kam edhe tokat, as duan ta din fare. Shiko, se ne kemi diçka. Se ne me të veshët i paguim. Po. Edhe kërkojmë gjëra edhe biles i paguim nga dy herë, jo nga një herë. Mm-hmm. Të vjen te televizori, taksi, i paguan dhe te ujë, jo i paguim te veshët, dhe te ujë dhe te drita i paguim dy herë. Pse ti paguim dy herë? Ose ti paguim te ujë, ose ti paguim te dritat. Ore ti i paguan çdo faturë që të vjen, çfarë dish? Po më, po pse ta vesh Ashtu duan, në duan, mo qatë ju bëjnë? Shiko mua këtu, të veshenë unë nuk jam kundra mos ta paguaj. Ta paguaj, po ta paguaj me një, o të ujë, o të korendi. Jo të paguaj dy herë. Ka një këtë subvencionimin e naftës, pëse nuk ta dhamë të? Pse di unë, asë këtu e përgjigje fara, do të marri ma shu thama. Do të marri në telefon? Telefon, e. Sa ko kanë kaluar? Që tu e unë, pusha të mbaroj. Të tjerë të mua. Po pëse mo vetëm për fusha? Të tjerë të mbaruan. E muarën e bërën punën, kurse unë e bej vetëm me lekë, herë kam, herë vetë e marë borgjë. Tjetër, qëfar problem, qëfar më ngejtë sa shka këtu? Po për baktitej, a ka thena i 5 koka, sa thot e, unë kam 6. Pjellin tani dhe t'i bej 10, se thonë që nga 5 dhe 10 japin. Të shojmë, dhe japin me 10. Me ujnë e pishëm, mirë jene? Ujnë e pishëm e blej me lekëne, nuk ishe eshtë ujnë pishëm, e i ujnë pishëm. Kam pusin më të mirë unë nga i. Unë së përdor fare, po hajtë paguajmë ato 5.000 ca lek. Kontratën paguajmë. Nuk ishe po paguajmë kush e di. Se s'hargjoj fare ujë, as kam që duha ujë në atyre. Kam ujë më të mirë vetëm. Një që të mi që shikoj është se në fshatrat e tjerë nuk ka pasur ujë vaditës, ndërsa ju keni kanalin. Po, kanalin e kemi. Me keni nga zoti, mërë, nuk e keni nga... Jo, se e beri, ata e ben, nuk ishë puna. E pasruan, nuk duan... Tja, e jo në poshtë dhe ate që kanë berë. Po puna ishë, se kur vjen kohë e vaditjes, ta një në përmbysin ata, që se duham ne. Kur vjen kohë e vaditjes, nuk ka. Mësoj se ka, se do rrimë 3-4 ditë, për s'ka. Se a i kanali këthejnë andej nga shatrat e para, ne jemi të fundit fare këtej. E diti që jemi të fundit ne. A, sa ka nërë ka kalme? A përsi? Shat i matë? Shati ma fështë. A i 7 km kalme ke. Undan me imështën. Se që e të kalme? Po ku t'i gja unë e të pëtë mua për historinë. Se për te tani, po t'u të pësë, vetën ti me të pësë, t'u të kalme. E se të nëzjera i e t'i në televizor tani. Po t'i fole, sa fole tani në nëzjerë në televizor tot. Dhe gjo të temë diçka para se ti ki unë. Njërës që si jeni mikpritës, ju jo kam parë. Qaj? Njërës që nuk jeni mikpritës. Po më bëllë e derën, mos më thea i pidi qëka. E, ti ma më bëllë e derën tanin. Në momentin që ma më bëllë derën, s'kam pëse të vi. Po ti thua hajde prap, në gjerë është televizor mua. Po televizor që të regojë, se sa mikë pritës jam më burë. Po mikë pritës të vëdi me. Të rëj shëndet, falem derit. Një vajzë shumë e mire dhe zhuar. Po qaj në interesojnë? Unë interesojnë për fshatra. Shkoj në fshatra dhe i pyrës aty qëfar probleme kanë me qënë se nuk vjen shpesh zhokushet ju pyrës. Po.
Tashti, neve për momentin kemi popullsi, për momentin. Ashtu nuk kemi fshati i shkret, ose si thua ti, s'ka, ka popullsi. Tashti nuk e dim tjertë. Tani, të tjerat nuk po them për popullsin, unë po them për uj, vaditje, gjitha. Hajde t'ja hapim pak rrugën, zotëris. Po. Nesa të hapësh rrugën, mirë se ju gjeka. Pastaj, intervista bëhet kur pranon personi. Ti pranon apo ja? Po pra, ti s'pyet e fare. Pranon apo ju, unë të zhet mikrofonin, ti thua nuk flasë dhe itim, jo. Të them shëndet, jo. Gjithë mirat. Po thonim që? Për ujin bujqësor dhe thua ti? Vaditës. Vaditës, hajtë që unë të kanali plot me ujash, për momentin. Ta shi do thua është i krav manjë krav djathë, ta shi nuk mos i lem to politikën. Nuk më interesojnë. I lem politikën, a shu dhe. Për momentin, themi që ka ujë. Popullësia ka ikur. Rinia ka ikur, atë ta themi qatë, që rinia ka ikur. Po... Ja, nuk ku e ke rini? Po qa ma 2-3 një sekundi? Po ta shi... Këta kam betu beqar, më thanë mua. Beqar? Po si e nuse pra ta më. Ja ta do. Pse më? Pse nuk i marim? Hare, hec, hec. Hec është se të merë, hec. Dija, pse nuk i marim? Gjitha ta djem janë. Po shi, kush vjen në fshat, me kush vjen në fshat. Nuk vjen në fshat? Po ja, vjen t'i fshat. Marim shemull, po ti është beqare. Po ti është beqare, ti vjen fshat i me... Po jo, jo, jo... Shiko njeri unë, jo. Si shemull, je gocë. Unë fshat jam martuar. Mora shemull, thashu. Hajde, përshemull ja e të quni mirë është e i. Me mjekra, i pa mjekra. I bukur është dhe mjekra. Vjen ti e mjera të? Vje marma. Po s'vjen ti më se thua ke lopën, ke bajgën, ke tera ato. Pikin që këta se të arzunë se është nafta 2000 lek. Po, ketë drejtë. Ketë drejtë. Të është i... Me i marrin djemët. Po si marrin djemët, se rrave parë... Miro, leti gjenë nga fshati, vajtë. Kruj fshat. Ka një kur, tera në qytet. Po dhe këta të gjenë do një në qytet. Po të iranë se që të marin. Po, njërësës janë. Shumë mirë. Nuk tanë që janë që grinda vetë. Grinda vetë, jo, jam punëtor. Jeni të qetë? Jemi shumë qetë, punëtor. Shumë njëri tjetë në grindin e njerë? Pa, grindemi, ka edhe grindin. Qa grindin i mshafs, pa? Pa, për gjerë, për to, vuja, gjerë, shu, si thona sajtë, pëse grindemi. Grindjet e fshatit janë, dijet ata. Jo, ka fshatra që s'grindem në njëri tjetë, në shtojnë. Po, ka, dhe, jo. Hajde. Ti me gruan shkom një? Shumë mirë me, me gruan. Burre gruemi, mishe thua. Mishe thua. Mire ka thënë. Në që tjetë qëfar mësoj në kalmë? Pse qëhet kalmë? A, historia kalmit. Ha. Historia kalmit, me që këptoj unë, të ashti zonë kënete ka qenë, du kalmë, dhe nga mase ka ngelur dhe nga jo shpreja kalmë, ku do gjithë vesh kalmë dhe shikosh dhe kalmë, po së më merë mendja, po ka ngelur kalmë, të thoi shti pse, dhe, kjo është ajo. Ta një sa beqar ka këtu? Jo, 30-20. Qa dyve? 30-20 beqar janë këtu, ti numre dhe me emra. Ju në zora unë ju e di si direkt do martojni. Mëj, për mendimin tim, ziri dhe ata dhe mua, unë s'pëfë asë. Pse mërdo më vetë? Shë që a djemi ju e janë edhe thonë betemi beqar, ku i kanë së këto vajsa, mo? Tani, prandaj betem beqar këta, shiko si e ndoj që femra ja futën vrapi. Kanë faj femrat. Ma se kanë frikë pasë. Kanë frikë. Ale, gjë këtu. Keni frikë. Keni frikë nga femrat ose si... Jo, dal. Të ndjek femra ti kush me vrap, më thua hajt. Nuk i përgjigje dot femrës nuk vet. Ka mundsi. Po se tani diçka e kanë ata që kanë bërë veç. Po ka, tash jo më se ashtu e kanë ata do pa. Ata. Ata. Duhet vetëm ta ken, më. Ata. Din edhe ta përdorin. Ata pipi lokun e kanë ata më po. E kanë më. Po rinia sot? Që të bëjmë? Po rinia, dobre dhe rinia, që të bëjmë? Po... Nese. Tani më të mirë jam, më të mirë jam burrat apo gratë këtu? Ba, burrat është... Ha, se nuk në dy qajnë. Burrat. Se, burrat. Po burrat me, dhe është edhe gratë mira i kemi ne. A, ta një, janë gratë mira pa janë burrat. Po e mirë, dhe gratë mira i kemi ne. Por e lek keni ju këte ma? Urdo? Lek keni? Lek? Po që do lekun me, po s'pate shëndetin? Kusë merë pa lek? Po kusë merë dhe këtë këtë. Falim deri shumë gjithë të mirat. Mirat, përshko. A
ato pistegje. Pastaj se bëm çaka. Unë i hap si çejton. Pastaj vari leshi pastaj. Vari. Tani, do vini të flisni apo jo? Amano perëndi. Haberet e fshatit e keni YouTube, në TikTok, në Instagram, në Facebook, në të gjitha e ka. TikTok do me hedhësh mundime? A do të hedhët, që keme ta? Do vish të flasësh? Po më pa gruja mua. Jo, nuk e pika. Mirë, fikata, fikata. Ora, ferve, ver, në. Gjithë të mirat. Do vini të flisni? Për zotin unë do qa me vrap. Kemi dy çuna që janë pas kamerës. A mund t'i thoni këti që e kap kamera dhe do t'i hapa vazë e vetës? Mos din në kamerë, mor, se t'vjen policia të kap. Mos din në kamerë duke përkëshu se pasaj të kap. Janë dy çuna që janë pas kamerës, të cilët kanë betur beqarë edhe nuk duan të flasim, por mirë flasim për fshatin. Tani, më thoni vetëm dy fjalë, hamur se gjithë ta çuna, përse bani që hamur të ti? Se jam serios, ndaj teje. Se serios e në verë, po? Jam serios. Si serios që je. Po. Më thoni qikë për këtë kamin tuaj. Kam që të flasë, që të dorë. Ora, si e kalon gjithë ditën këtu ti? Në punë. Sot është e diellë, është pushim. Çfarë puna? Unë punoj në një firmë. Okej. Ka shumë të rinë të tjerë që kanë mbetur këtu, se në fshatra të tjerë që shkoi unë largohen gjithë. Janë larguar, tani jashtë. Shumë jo, mosha ime jo. Të rradhë jo. Tani beqar pse ke mbetur së këto? Së jam beqar, ku e di? Ah, më gënjeve. Nga kushtoni. Se më martuar. Okay. I ka. Pafshim. Do me tani kemi të martuar, pa ta që janë të gjithë. Ta po vena të 50 vjeqës e të martuar. 50 vjeqës duke mundu?